edzőedzsidre, Isten megnagy szígy, szót nisztem didensz báspúme komissionérin Európián përfëshin sin dhe zjerimin, dhe gjëja e parë që dëshiroj të them, jo për protokoll, as për mirësjellje formale, po për hir të një të vërtetë shumë thjesht, është shpreha e mirënjohjes dhe falënderimit për komisionerin, i cili qysh në momentin e parë pas rënies tërmetit që soli i tragedi në jetën tonë, u angazhua personalisht dhe në mënyrë të vijushme është interesuar drejt për drejt, qoftë për të marrë nga unë dhe nga ne informacion në kohë reale për ecurinë e situatës, qoftë për të sensibilizuar të gjithë të tjerët në funksion të nevojës madhe të Shqipërisë për mbështetje. Po ashtu ishte pikërisht komisioneri që në momentin e parë vuri lëvizje edhe mekanizmin e disbursimit të fondit të parë për të ndihmuar në atë moment emergjencën e madhe, dhe së bashku sot kemi vazhduar diskutimin për organizimin e konferencës së donatorve, e cila do të mbahet në datën 17 shkurt në Bruxelles, dhe për cilën komisioneri së bashku me presidentin e komisionit dhe me tjerët janë tërësisht të angazhuar. I them këto sepse në momentet vështira që kaluam, kemi pasur mundësinë të çmojmë miqtë e vërtet të vendit tonë, dhe jam shumë i kënaqur që sot ne e presim komisionerin këtu si një mik të vërtet të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Shumë faleminderit edhe një herë për gjithçka ju keni bërë dhe po bëni në këtë aspekt. Sigurisht që kemi diskutuar dhe për aspektin tjetër, atë të ecurisë më tejshme të procesit të integrimit, dhe kemi ndarë së bashku pikpamjet lidhur me çfarë ka ndodhur në fund të vitit të shkuar dhe çfarë mund të presim nga ky vit në këtë aspekt. Por ajo që është e rëndësishme është që ne, Shqipëria, do të bëjmë të njëjtat gjëra që do të bënim edhe po të ishin hapur negociatat në fund vitit të shkuar, dhe do t'i bëjmë edhe më shumë vendosmëri, sepse kjo për ne është e vetmja rrugë pavarësisht arritjes ose mos arritjes konsensusit brenda Këshillit Evropian për marë vendimin formal për hapjen e negociatave. Kam informuar komisionerin për ecurinë e të gjitha proceseve të reformës të drejtësi në radhë parë, si dhe për iniciativën e re që do të aktivizojmë në ditët në vijim. Jemi duke përfunduar diskutimet dhe me ekspertizën ndërkombëtare për të hapur një ofensiv shëmbullore kundër krimit të organizuar dhe eksponentëve të krimit të organizuar, si dhe kundër atyre gjykatësve dhe prokurorëve
që si në rastin e fare të freskët përpara dy ditësh, i përkasin organizatës kap, qatë kapësh, dhe po e përdorin autoritetin e tyre në këtë fazë të ndërmjetme mes sistemit vjetër që po shëmbet dhe sistemit të ri që po ndërtohet nga reforma, për të bashkëpunuar hapur dhe paturpësisht me krimin. Për më shumë do t'ja lë komisionerit fjalën, dhe edhe njëherë duke falendëruar për vizitën, duke falendëruar për angazhimin e tij të dyfisht qoftë në funksion të procesit të rindërtimit pas tragjedisë 26 nëntorit, qoftë në funksion të procesit të integrimit pas marrjes detyrës nga komisioni i ri. I shpreh edhe njëherë mirëseardhjen, edhe fjala është për ju. Thank you very much, Prime Minister. Faleminderit, zotë kryeministër. Faleminderit që më keni mirëpritur sot në Shqipëri. Në fakt, kjo është ndalesa e dytë në udhtimin tim të parë jashtë shteteve të bashkimit e Europian, shteteve antare, dhe për mua ka qenë përparësi që të vija këtu shumë herët në pra mandatin tim për të përforcuar mbështetjen tonë për Shqipërinë, por po ashtu edhe për të theksuar në fakt edhe natyrën gjeopolitike të këtij komisioni të ri. Siç e dini, për ne zgjerimi dhe Ballkani Perëndimor janë prioritet. Ne dëshirojmë që ta shtojmë, ta arrisim praninë tonë këtu dhe dëshirojmë që të kemi më shumë ndikim, më shumë influence. Ne dëshirojmë që të jemi një partner edhe më i rëndësishëm për të gjithë rajonin, dhe në lidhje me këtë unë do të punoj fort pa pushim me vendosmëri së bashku me ju, kryeministër, që në mënyrë që kjo gjë të bëhet realitet. Ne, për ne, pra, raporti më parshëm i Komisionit Europian për Shqipërinë vazhdon të jetë i vlefshëm. Pra, ne vazhdojmë të konsiderojmë Shqipërinë si një shtet i cili është gati për të çelur negociatat me BE-n, dhe ne do të punojmë fort që ky realitet të bëhet në fakt të bëhet i tillë për para samitit të Zagrebit. Komisioni do të ketë një sër propozime të reja në tre drejtime apo shtylla kryesore. Ajo e para do të bëhet e qartë në fakt edhe këtë muaj, dhe do të jetë një metodologji e re në lidhje me trajtimin e negociatave për antarësimin në BE. Ne duhet kuptojmë një gjë që fakti që nuk u hapën negociatat në tetor ka pasur të bëj me shqetësime nga ana e shteteve antare, disa shtete antare, dhe duhet të shikojmë këtë gjë dhe këto shqetësime me vëmendje. Dhe ne në fakt po punojmë me miqtë tanë këtu, por po ashtu edhe me shtetet antare, në mënyrë që të gjejmë një zgjidhje e cila do të krijojë një mundësi të re, për ne një shans të ri në mënyrë që ne të ecëm përpara me procesin e zgjerimit. Në këtë metodologji ne përpiqemi që të krijojmë pra një qasje të re e cila do të bazohet në katër parime bazë, katër parime të cilat do duhet që të funksionojnë jo vetëm për vendet që dëshirojnë të antarësohen në BE, por edhe për shtetet antare. Së pari, procesi do duhet të jetë më i besueshëm, do duhet të jetë edhe më politik po ashtu, dhe do duhet që të jetë më i parashikueshëm. Dhe për mua është përparësi që ta bëjmë atë edhe më dinamik. Kështu që ne pra po përpilojmë tashmë një propozim i cili do t'i marë parasysh të gjitha këto gjëra. Shtylla e dytë për mua është që ne të kemi mundësin pra që të fillojmë negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut këtë vit për para samitit të Zagrebit. Po punojmë për këtë çështje edhe me kryeministrin, por edhe me shtetet antare. And then
Dhe shtylla e tretë do të jetë në fakt samiti i Zagrebit, ku ne shpresojmë që do të flasim dhe do të tregojmë një plan të zhvillimit ekonomik të gjithë rajonit në mënyrë që të përshpejtohet pikërisht kjo ndërtimi i kësaj ekonomie që të jetë edhe më efikase dhe në mënyrë që këto vende të jenë më pranë standardeve tona. Dhe në këtë kuadër është vendimtare që të vazhdohen reformat të cilat po kryhen tashmë në Shqipëri dhe sot, për shembull, kryeministri foli për një element të ri, njoftoi për një element të ri, dhe është në fakt një domosdoshmëri absolute, jo vetëm që të vazhdohet me reformat, por pasi të janë çelur negociatat, ju do ta shihni që do të kërkohen dhe do të jenë të nevojshme edhe reforma edhe më dinamike në mënyrë që të ketë rezultate edhe më të mëdha, pra pikërisht në bazë të kësaj metodologjie për cilën fola. Dhe për këtë arsye, unë e kam mirëpritur angazhimin e qeverisë në lidhje me këtë çështje. Duhet që të gjitha partitë politike në Shqipëri të ndihmojnë për ta bërë të realitet, sepse është e qartë që pa mbështetjen e të gjitha partive politike në sferën politike shqiptare, nuk do të jetë e mundur që të ketë përparim, të ketë ecuri. Dhe unë po ashtu do të flas edhe me opozitën sot në mënyrë që të na ndihmojë që këtë çështje ta bëjmë sukses dhe që ta përdorim pikërisht edhe këtë mundësi edhe më tej pasi të jenë çelur negociatat. Po ashtu unë kam mirëpritur dhe mirë pres në fakt edhe përparimin e konsiderueshëm që është arritur në reformën në drejtësi dhe mendoj që procesi i vetingut, pra i rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, ka treguar në fakt pikrisht vendosmërinë, por edhe rezultatet për të zbatuar këtë reformë. Po ashtu, mirë pres edhe marrëveshjen e djeshme për reformën zgjedhore dhe edhe ky është një gur shumë i rëndësishëm kilometrik. Pra të gjitha këto janë lajme të mira, megjithatë ka ende sfida përpara. Të gjithë ne kemi këto sfida përpara. Duhet ende që të bëjmë shumë për të luftuar krimin e organizuar, korrupsionin. Duhet po ashtu që të sigurohemi që të ketë pra një shtet të përmirësuar të së drejtës dhe për këtë duhet punojmë së bashku dhe shpresoj që do të mund të vazhdoj të mbështetem në bashkëpunimin e të gjitha partive politike në këtë aspekt. Në lidhje me përgëzimet apo lavdërimet, unë në fakt do të thosha që kam një lajm të mirë që dëshiroj ta ndaj me ju këtu sot. Dhe kjo ka të bëjë me faktin që duke pasur parasysh pikërisht performancën apo punën e mirë të bërë nga Shqipëria në lidhje pra me punën e bërë deri më tash nga fondet e para aderimit, unë kam mundësinë që nga autoriteti buxhetor të japim 28 milion euro për të ashtu quajtur shpërblim për performancën, për punën e bërë, të cilat besoj që do t'ju arrin së shpejti, 28 milion euro, pra kam edhe lajm të mirë dhe pozitiv edhe nga Parlamenti Europian, po Parlamenti Europian ka një proces të caktuar, një procedur pra që duhet të ndjeken, por propozimin tashmë e kemi quar të Parlamenti Europian dhe besoj gjithë shka do të vazhdoj shumë shpet. Dhe në fund të fjallës time, më lejoni që të them dy fjalë në lidhje me tërmetin dhe konferencën e donatorve. Së pari, më lejonit ju shpreh ngushëllimet e thella familjarve që kanë humbur të afërmit e tyre, miqtë e tyre. Më lejonit ju siguroj që ne do të qëndrojmë në krah të Shqipërisë dhe do të vazhdojmë të ndihmojmë me çfarë do lloj që të mundemi. Ne do të organizojmë konferencën e donatorëve në shkurt, natyrisht së bashku me kryeministrin në datën 17 shkurt në Bruxelles. Ursula von der Leyen, që është presidentja e Komisionit Europian, do të jetë ajo që do të jetë edhe mikpritësja, por edhe do ta çel këtë konferencë dhe ne presim që do të ketë rezultate shumë të mira kjo konferencë. Do të flasim me të gjithë shtetet anëtare, me të gjithë institucionet ndërkombëtare, financiare ndërkombëtare, por edhe me organizata ndërkombëtare, me të gjitha shtetet që ato të mund të vinë të japin kontributin e tyre në mënyrë pra që të ketë një kontribut të konsiderueshëm edhe ne vetë. We will also po ashtu we
kemi biseduar në fakt gjë me kryeministrin edhe për njoftimin që kemi bërë pra për shifrën 15 milion euro që e ka thënë tashmë Komisioni Europian që në takimin e parë të kolegjit të komisionerëve dhe më kanë thënë pra pikërisht që ka filluar zbatimi i kësaj shifre për 15 milion eurosh dhe që do të jetë në terren së shpejti për të ndihmuar vetë pra qytetarët në këto momente të menjëhershme. Dhe në fakt që nga kryeministria ne do të shkojmë pastaj në Durrës sot në mënyrë të menjëhershme në mënyrë që edhe unë vetë të mund të shoh e të kuptoj pikërisht se cilat janë pasojat e tërmetit aty në terren dhe do ta vazhdojmë pastaj ditën me takime me presidentin e Republikës por edhe me opozitën, pra, si që thash, unë do të flasë me të gjithë politikanët e vëndit, zoti kryeministër, edhe njëherë, faleminderit që më keni mikpritur, faleminderit që më keni ftuar. Microphone, I don't have a microphone, sorry. The mic doesn't work. As I said, I'm reaching out. Unë do të bisedoj dhe po flas në fakt me të gjitha shtetet anëtare dhe po përpiqem të bind që me këtë metodologji të re, të cilën ne do të fillojmë ta përdorim, besoj që të gjithë do të mund të bijem dakord për çeljen e negociatave. Dhe po ashtu unë po jap edhe lajme të mira, por edhe këtë përparim të mëtejshëm nga të dyja vendet, prandaj është kaq e rëndësishme që si Maqedonia e Veriut ashtu edhe Shqipëria të vazhdojnë me reformat në mënyrë që ne të kemi një marrëveshje përpara Zagrebit për çeljen e negociatave. You know very well that this is not a matter that is directly apo me Maqedoninë e Veriut, por është një çështje e lidhur me një diskutim të brendshëm në Bashkimin Evropian lidhur me metodologjinë e zgjerimit. Dhe ajo që përbën një arsye për të ndjerë të inkurajuar është pikërisht qasja e komisionerit lidhur me jo vetëm nevojën, por dhe me krijimin e kushteve për të adoptuar dhe pranuar gjithë bashku një metodologji më të përshtatshme, si rezultat i cilës, përveç të tjerave, mund të mendohet arsyeshme edhe përfshirja e Francës në vazhdimin e procesit. Por sigurisht që ky është një proces i brendshëm për cilin fjala e komisionerit është ajo që ka më shumë rëndësi në nga dyja përgjigjet që morët. Elia sot ka televizion e Klan, në fakt pak a shumë e preku zotë kryeministër, por desha të dija çfarë konkretisht prisni ju që të ndodhë deri në mars, kur mendohet që të merë dhe vendimi për hapjen e negociatave për Çiprin dhe Maqedoninë e Veriut, sepse ju thoni për para samitit të Zagrebit, çfarë duhet ndodhë konkretisht që nuk ndodhi deri në tetor, kur u morë vendimi refuzues për këto dy vënde, përveç reformave që ju thoni duhet vazhdoj, një gjë konkrete, dhe a ka një plan konkret përveç metodologjisë për këto dy vënde? You may have seen that ndoshta ju keni parë që kam qenë në Paris në fakt javën e shkuar. Kam pasur takime edhe me autoritetet holandeze.
këto dy shtete antare të cilat kanë shprehur shqetësime në muajin tetor të vitit të shkuar. Ne kemi diskutuar këto shqetësime që kanë këto dy shtete antare. Ndërkohë, unë në fakt po bisedoj edhe me të dyja këto shtete të cilat u ndikuan nga samiti i tetorit. Dhe pra, ajo që po bëj është që po përpiqem që të shoh ecurinë për parimin që është arritur tashmë dhe se çfarë do të mund të arrihet gjatë kësaj periudhe. Në fakt jam shpresë plot që me metodologjinë e re, me qasjen e re që do të ribalancoj, ekuilibroj në rast se mund ta them pra në këtë formë negociatat për antarësim jo vetëm për shtetet që dëshirojnë të bëhen shtete antare por edhe për shtetet antare të BE-s dhe po ashtu me përparimin që po vazhdon të arrihet në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut, ne do të mund të ndryshojmë klimën politike. Pra jam shumë shpresë plot, jam shumë pozitiv, kam pasur në fakt diskutime mjaft pozitive në Paris dhe po ashtu edhe me autoritetet holandeze, ne po punojmë fort me vendosmëri që kjo gjë të ndodhë. Mirë, faleminderit. Well, thank you very much. Dhe unë duhet të përsëris atë që nuk do të lodhëm së përsërituri, ajo që ne në takon është bëjmë gjithçka që ne kemi ndorë dhe të garantojmë ecurinë e mëtejshme të reformave, pasi të gjitha ato që kërkohen nga Bashkimi Evropian, ne nuk i bëjmë për Bashkimin Evropian, por i bëjmë për të ardhmen e vendit tonë, për fëmijët tanë, sepse nëse ka një arsye madhore për të qenë krejtësisht përfshirë në proces dhe për t'i bërë të gjitha këto detyra, kjo arsye është përputhshmëria e plotë e këtyre objektivave, të vendosura në procesin e integrimit evropian me nevojën që vendi ka dhe që fëmijët tanë kanë për nesër. Kështu që vendimin do ta marrë Këshilli Evropian, por cili do qoftë vendimi, ne do vazhdojmë bëjmë të njëjtën gjë. Të ecim sa më shpejt dhe me sa më shumë rezultate në ndërtimin e Shqipërisë së Europianë. Shumë faleminderit.